Igli, si që thash, dhe ti ke qënë në Shkodër, ke raportuar sot për gjatë gjithë ditës, qëfar do t'i shtoje tjetër gjithë rezumes që bën kolegët e tu? Së pare, dua të shprehë ngushëllime familjarëve të viktimave, së një gjarë shumë e rëndë, cilë nga ka tronditur të gjithë. Sa i përket dinamikës së ngjarjes, ajo që është vërtetuar me prova pra nga grupi hetimor nga policia e shtetit dhe nga prokuroria, madje sot ne gazetarët mund të kemi gabuar edhe ditën e djeshme dhe dhënë informacioneve jo me qëllim, për shkak të një ndërtimi të policisë së shtetit, deklaratën e parë zyrtare sa i përket ngjarjes, ku deklarua që bashorti i 39 vjeçares është arrestuar për shkak të dhunës ndaj bashortes dhe fëmijëve të saj të mitur, por ende nuk ka prova që ka ushtruar dhunë ndaj fëmijëve dhe këtë vepër penale dhunë në familje, prokuroria e hodhi poshtë dhe akuzohet vetëm për veprën shkaktim i vetvrasjes. Dhe sa i përket dinamikës së ngjarjes, më datë 2 maj, e ndjera, së bashku me 3 fëmijët e saj, ka qenë në lagjen Kiras, më pas ka telefonuar kunatën e saj në lagjen Iliria në Shkodër, ku janë takuar rreth orës 17:30 minuta, kanë konsumuar një kafe së bashku deri në orën 20-10 minuta të darkës, pra kur kanë dalë nga ambientet e lokalit, dyshohet dhe këto informacione kanë të vërtetuar dhe të konfirmuar nga grupi hetimor që 39 vjeçarja ka parë bashortin e saj me një vajzë tjetër 18 vjeçare, ku ky i fundit dyshohet se kishte lidhje jashtëmartësore dhe Alma Arazi ishte në dijenë të kësaj lidhje jashtëmartësore të bashortit të saj. Dhe në momentin që ka parë bashortin me vajzën 18 vjeçare, është ndarë nga kunata e saj, nëse e vëllajt të Erdgys Arazit, dhe më pas ka vijuar rrugën drejt trotuarit dhe ka shkuar drejt zonës urës e vjetër të Bunës. Aty pasaj është filmuar shkapur nga disa kamera sigurie, ku duket që Alma Arazi së bashkë me 3 fëmijët e saj shkoi në një park të vogël, disa stola ku qëndrojnë qytetarët e Shkodrës në darkë, në orët e vona të darkës, rreth orës 10 të darkës, ku qëndron me fëmijët e saj. Më pas dyshohet që në orët e vona të datës 2 maj kanë ndërmarrë dhe aktin ekstrem duke u vetë hedhur në lumë së bashku me fëmijët e saj. Më pas të nesërmen, bashorti i 39 vjeçares ka bërë kallëzim në polici, i shtyr edhe nga familjarët e Alma Arazit, ku ka qenë motra e kësaj të fundit, e cila ka telefonuar Almën dhe nuk është përgjigjur, ka dalë telefoni i figur, ka kontaktuar të gjithë familjarët e tjerë dhe Alma nuk ishte asnjë shenjë jetës dhe kontakti. Dhe më pas, përgjigja që i ka dhënë 39 vjeçari kunatës së tij pra motrës së Almës ka qenë që nuk mund të bëjmë dot kallëzim sepse do bëhemi gazi i botës. Më pas është detyruar fal presioneve të familjes së 39 vjeçarit, ka shkuar dhe ka bërë kallëzim në policinë e shtetit. Fillimisht ngjarja është marrë si një ngjarje e thjeshtë që një nën me 3 fëmijë është larguar nga banesa. Pika kyçe që ka kthyer hetime dhe që është zbardhur kjo ngjarje kaq e rëndë ka qenë momenti kur peshkatari në datën 4 maj në zonën e Dragjatit duke peshkuar ka gjetur një trup të pajet dhe më pas aty grupi hetimor ka filluar sekuestrimin e parë të kamerave të sigurisë, ku dyshohej që nëna së bashku me 3 fëmijët mund të ishin hedhur në lumin e Bunës. Aty janë sekuestruar të gjithë kamerat e sigurisë dhe është zbardhur dhe dinamika e ngjarjes, por ka diçka që fillimisht policia i akuzoi për dhunë në familje, më pas u bë që ishte nxituar si deklaratë paraprake e trupit të viktimës, pra të vajzës 9 vjeçare dhe më pas u bë akt ekspertiza tjetër mjeku ligjore dhe u konfirmua që nuk ka shenja dhune dhe vetë familjarët e Alma Arazi në dëshminë e tyre deklarojnë që bashorti i saj e dhunonte psikologjikisht Almën dhe e kërcënonte që nëse do të divorcoheshin, pasi Alma ishte në dijenë që ky kishte lidhje të tjera jashtëmartësore, madje në lidhjen e parë para disa kohësh kishte ndërhyrë Alma dhe ky kishte shkëputur lidhjet, por lidhja e fundit me vajzën 18 vjeçare ishte bërë dhe mollë sherri dhe familjarët e pranojnë që ka pasur konflikte. Dhe kur Alma largohej nga banesa dhe shkonte tek motra e saj në Tiranë apo tek vllai në Durrës, ky i fundit e kërcënonte që nëse do ndahen do t'i merrte fëmijët. Po ashtu në muajin janar, Alma ka shkuar tek babai i saj, i cili jetonte në Itali dhe tek halla e kësaj të fundit, ku ka filluar dhe punën, por bashorti ka telefonuar dhe i ka thënë që të rikthehet sërish në Shkodër, bashkë me fëmijët, të jeton bashkë, sepse nuk do të trahton të më. Jeta ka filluar normalisht, për sëri kanë filluar konfliktet, dhe momenti kyç ka qenë kur Alma ka parë në telefonin e bashorit e saj një video të ti të fundit me 18 vjeçaren. Një video, video, çfarë video? Nuk kam informacionin të konfirmuar zotarisht çfarë video, por në dosjen hetimore thua që ka parë një video në telefonin e bashortit të saj,
të 18 vjeçares me të cilin ky person kishte lidhje jashtëmartësore. Dhe është dhe vërtet ajo që ka qarkulluar që Alma gjatë kohës që konsumonte kafe me kunatën e ka parë të dashurën e e ka parë duke lëvizur me automjet me makinë bashkëshortin e saj së bashku me 18 vjeçaren. Okej, okay, mbase këtë mund të ketë qenë në një moment. Dëshmive të familjarëve të Almës, kur motra ka kontaktuar bashkëshortin e kësaj të fundit për humbjen e kontakteve me Almën, dhe kunatën e Almës me të cilën ka pirë kafe, kjo e fundit i ka thënë që Erd Gysi i ka thënë se pse e konsumove kafe dhe pse dole jashtë që Alma më pa me 18 vjeçaren. Pra e kanë pranuar këtë fakt të gjithë personat e përfshirë, të gjithë personazhet e kësaj ngjarje. Të gjithë personazhet e ngjarjes. Ili dhe dy pyetje shkurt kam unë. Nëse mund të më flasësh pak për bashkëshortin e të ndjerës, çfarë personazhi ishte e kaluara e tij? Do bazohem në informacionin zyrtar të policisë së shtetit, ku në deklaratën zyrtare thuhet që ky person është dënuar për kultivim të lëndëve narkotike. Okay. Dhe jetonte në qytetin e Shkishën, një biznes të tij privat, një servis celularësh, dhe marrëdhënia e tij me fëmijët ishte shumë e mirë dhe vetë familjarët e Almës e pranojnë që ky i donte fëmijët, por në një deri në një far kohë, pasi u lidh me 18 vjeçaren, nuk i ofronte as ndihmë financiare fëmijëve. As Alma, sepse Alma nuk punonte dhe ishte të ndarë në dhoma veç dhe nuk ndihmonte as për ushqim Alma për fëmijët e tij në momentin që u lidh me 18 vjeçaren. Dyshohet që është i dënuar edhe në Gjermani para disa vitesh, pasi shumë vite më parë, edhe 10 vite më parë Alma së bashku me bashortin e saj ka qenë emigrant në Gjermani, kanë punuar në Gjermani, më pas janë rikthyer sërish në territorin shqiptar në Shkodër ku kanë nisur jetesën e tyre. Pra thjesht për ta sqaruar një herë mirë, dhunë fizike po themi, edhe pse jo të raportuar në polici, por të raportuar, të referuar nga familjarët nuk ka patur. Nuk ka denoncime në polici për dhunë fizike. Për vetëm në polici, nga deklaratat e familjarëve, përjashtoj. Para ka qenë motra e cila ka deklaruar për dhunë fizike në dëshminë e saj në polici dhe policia e shtetit në bazë të deklaratës së motrës së Alma Arazit ka dhënë deklaratën e parë, por është vërtetuar që nuk ka prova zyrtare, denoncime në polici që ky person ka ushtruar dhunë fizike ndaj të ndjerës, por është e konfirmuar që ka ushtruar dhunë psikologjike, ofendonte, e thyente dhe në njoftimin zyrtar të policisë të prokurorisë thuhet që ushtronte dhunë sistematike psikologjike, edhe dhuna psikologjike është një formë dhunë shumë e rëndë. Dhe e ka çuar Almën në gjendje të rëndura psikologjike, edhe pse familjarë. Ka dyshime. Dhe kjo ishte deklarata. Ka dyshime. Pra nuk shkakton. Gjithmonë dyshime. Jam dakord. Vërtetohen në gjykatë rumane. Jam dakord. Por është sekuestruar dhe telefoni celular i bashkëshortit Almës, janë kthyer bisedat, mesazhet dhe policia bazohet dhe prokuroria bazohet në prova, në deklaratën e saj. Por ajo që dua të them është edhe fakti që bashkëshorti i të ndjerës dhe familjarët e 31 vjeçar deklarojnë që Alma vuante nga shëndetet nga problemet e shëndetit mendor. Okay. Ndërsa familjarët e Almës e mohojnë këtë fakt, madje edhe babai i saj në dëshminë e policisë thotë që nuk i ka sjell ilaçe nga Italia për të kuruar për problemet e shëndetit mendor, por nga komunikimi që kam pasur edhe me njerëz të afërm të tjerë në Shkodër dhe banorët e zonës, më kanë konfirmuar edhe faktin që Alma shkonte dhe u vizitonte për probleme depresive.